Në një atmosferë festive plot emocione, Bashkia Malësi e Madhe nderoi artistin e njohur të muzikës popullore Tom Marvukaj me titullin qytetar nderi për kontributin e çmuar në ruajtjen dhe promovimin e trashëgimisë muzikore të veriut. Ceremonia u zhvillua në prani të shumë kolegëve, miqve dhe ardharzve që kanë ndarën me të skenën dhe pasionin për muzikën. Jeta jam artistike është kënë shumë më gjanë se gjithçka tjetër, edhe duke pas parasysh ato festivale që kam marrë pjesë pra si lokale dhe kombëtare në vitin 1988, festivali kombëtar i Gjirokastrës, aty ishin majat më të larta dhe cilat u vlerësuan me çmimin lërat e festivalit. Marvukaj është një nga emrat që kanë mbajtur gjallë traditën e këngës me lahut e Çifteli, duke sjellë në skenë motive autentike të Malësisë dhe duke i përcjell ato brez pas brezi. Është një vlerësim shumë i merituar për artistin Tom Marvukaj, në cilin unë e njoh shumë mirë sepse kemi pasur një bashkëpunim të ka hershëm që është në festivalet e Gjirokastrës të viteve 78-83 në vazhdim. Është një instrumentist shumë i rrasit si Toma. Se na kanë qysh të vegjël të Çiftelisë në për festivale, poshtë vjet në për shkolla, në për koncerte. Tom Marvukaj, biri i Malësisë Madhe, ky artist brillant me një karrierë mjaft të gjatë dhe mjaft të spikatur, nuk ka heq dorë nga dashuria e rinisë, nga dashuria e tij e përjetshme. Tom Marvukaj mbetet një simbol i gjallë i rapsodisë veriore dhe i frymës së Malësisë që kumbohen me krenari në çdo tingull të Çiftelisë edhe sot e kësaj dite.